Në malë të zi kemi biseduar edhe me Mark Lutz Gjonaj nga alternativa shqiptare. Letëshojmë që farë thot a i në lidhje me mundësin që partit shqiptare të futen në një koalicion qeveritar me partit opozitare nga të cilat kemi parti serbe dhe proserbe në fakt. Pakicat për herë duhet tjenë pjesë e pushtetit, pjesë e qeverisë sepse shqiptarët nuk mund të realizojnë asni, asni të drejt të tyre pa që janë pjesë e qeverisës, por jo e gjdo të qeverisës. Kjo shumic që sot do të marrë pushtetin në Malëzi, ka ardhur me disa premtime që kanë qenë kunder politikës përëndimore, kunder pavarësisë Malëzi, por me ardhin në pushtet, ata i ndryshuan gjithë retorikën e tyre, ata pranuan panvarsin e Kosovës, ata pranuan mos ndryshojnë kushtin e, kursin e malit zi drejtë bashkimit evropian, ata nuk e diskutojnë panvarsin e malit zi, pra nuk prekin asni nga themelet demokratike për endimoret malit zi. Si pjesë e kësaj, lista shqiptare po, po pregatitet që të hyjnë në negociata, në bisedime me kërkesat tona politike dhe ekonomike. E theme dhe ekonomike, sepse ne tashme kemi tre komuna, po thuj se tre komuna shqiptare në Maltëzi. Ashtë Ulqini, ashtë Tuzi, edhe ashtë Plava. Duhet të mendojmë shumë mirë që këta shqiptarë mos t'i lem të largohen, thithim sama shumë fonde nga bugjeti qëndror, të hapim mundësi i biznesit të mbrenshem dhe të jashtër që Shqiptarët mos largohen, sepse në fundë funit qëfar në duhet qeverisia lokale nëse ne ljargohem nga këtu. Pra pa Shqiptarë nuk ka as qeverisia Malazese, po dhe në tjetër e nënë pa Shqiptarë as, as qeverisia nuk në duhet.